Kjo është një e arritur shumë e rëndësishme për mu. Kësa i herë, numri kirurgëve që janë pranun në kolegjin e kirurgëve Amerikanë nga regioni, ka qenë dy ose tre, ose fellow shqipi, sa shtu që të statusi që e komarë, ma jep mundësin me pas qasje në literaturën ma bashkohore, të kirurgjis, me pas kontakte me emrat të drejt për drejt, me emrat ma eminent në kirurgji, jam bërë antar i kolegjit kirurgjit dhe Amerikës dhe ka marrë pjesë në Ceremoninë e inaugurimit e cila është mbajt me rastin e mbajt e se kongresit e kirurgjit Amerikan. Kjo është një arritu shumë e rëndësishme për mu. Kolegji Amerikan është një prej institucion me ma kredibil të kirurgjisë në botë, emrat ma të mdajrë, të kirurgjisë bëtërore, të historisë kirurgjisë janë nga kontinenti Amerikës dhe nga Amerika, ma shtetë e bashkumet Amerikës ma konkretisht, nuk ka qenë rukëtimi letë, është një proces i përzgjedhjes rigoroze, i intervistimeve, i referencave, i cili përfundon mandej me një votim në këshillin e regjendve, i cili vendos mandej për pranimin e juj apo jo. Kësa i herë, numri i kirurgve që janë pranun në Kolegjin e Kirurgve Amerikan nga regjoni, ka qenë dy ose tre, ashtu që mundën me marrë me men, në që nga kretë Balkani pranon dy ose tre, sa arriti rëndësishme është kjo për mu. Pjesmarja në koleq është, ose fellowshipi, sa shtu që të tatu si që e komarë, ma jep mundësin me pas qasje në literaturën ma bashkohore të kirurgjis, me pas kontakte me emrat të drejt për drejt, me emrat ma eminent në kirurgji, marrë pjesë në trajnime, por edhe në studime multicentrike, për cilave mundëm me përfitaj personalisht, por edhe që në klinikë universitare nga cila e, vijune. Po, sot ka përnë kokë, anë hebë detaj e shtesë. Zakonisht uh, procedura pre... Nuk ka që një ideja për me fillu. Zakonisht procedura pre aplikimit dhe rritë e vendimi me një një vjetë, kalon fillimisht për një, në përmjet një, një aplikimi që është online, më ndje me marrë tre referenca për kërrugve amerikanë, që dhëtë me ju bështet në këtë aplikimin e juj, ma ndej dërzoni listën e operacioneve, të botimeve, punimeve shkencore, librave që keni botuar, dhe ma ndej intervistoni nga dy recenzentë që vendosin nëse kjo është e mjaftush me që me marë statusin e antarit ose fellow të American College of Surgeons. Dhe ma ndej këj raport, bashkë me këtë dokumentacionit i dërzojt një bordit të rekruterve, Board of Regents, i cili vendos më ndje ju keni plesu kushtet apo jo. Nëse keni plesu kushtet, ata ju lembrenë që me marrë pjesë në ceremoninë uh, solemne, e cila kësa ere është në bajtë në San Francisco në shtetë e bashku të Amerikës, e cilë në kam marrë pjesë, ku bëgat botimi solem, edhe ju zyrtarisht e merë një uh, titullin e Fellow of American College of Surgeons. Ona, flesin pak për anën emocionale që ju ka përshkub në ato momente. Po, fakti se ju ndodheni para një audiencë aqë të respektume, dhe më thë njerëzve që ju veç që keni pande për libra ose keni ledzu për ta, është një shka që definitivisht është shumë emocionale. Fakti që jeni të rëthum me emrat ma eminent të kirurgjisë, jo vetëm Amerikanë, sepse si ju thash, këtë vit ka pas 650 kirurg që janë pranun në kolet që janë për 74 vendeve dryshme të botës. Pra po flasim për një mbledhje të njerëzve që me të vërtet janë diçka në kirurgji, edhe me që atë uh, redh fizikisht edhe emocionalisht është me të vërtet një një nderi posa që më tonë jam shumë krenar për këtë. Uh, Dr. Luan, ju edhe se fund me keni botuar një liber për venat, të cilë është falur libri i vitit në uh, Miksim Kosovare. Uh, që ka përmban këj liber edhe sot ka marko, e që ka është të rëndësishmja e këti libri? Uh, libri uh, së mundet e venave, është liber cilën e kemi botu bashkë me profesor Sadri Baraktarin, me njërin për mentorve dhe mësuzve të mi edhe të shumë generatave të kirurgve të Kosovës. Ë, është një libër i cilë është botimi dytë, në fakt, botimin e parë e kemi bo bashkë me profesor Sadriun para 20 viteve, dhe 20 vite më vonë e kemi bo botimin e dytë, për 20 vite kjo është i vetë një liber i shkumë në Gjohën Shqipe, që është referencë për gjithë mjekët edhe kirurgët që dojnë me umarë kirurgji, si vjetë kemi plëcu me shumë kapituj, me shumë dana të reja, është, si më thëmë, kati 80% i të literaturës është ose 2 ose 3 viteve të fundit. Ne kemi evolu, kemi përfasur shumë metodat të reja, diagnostike dhe terapeutike, sot përthuj se nuk ka metod terapeutike që na nuk e zbatojmë në Kosovë. E veçante këti libit krasim e libit në kalun ka që ka dhe shumë bashkëpuntor, të cilët janë kolekte mime cilët të me punoj janë anestezolog, janë mjekë përgjëshëm të cilët të, cilë të balafaqohen me e, problemin e smundjes venave, përshkak se kemi dasë që qasja problemit të venave me qenë multidimensionale. Jo e parë vetëm nga një kirut, po e parë edhe nga nga akterve tjerë në sistem shëndesor që meren me diagnostikimin dhe tratimin e venave varikose. E, Libri ka, dhe prej prej të asaj, qka janë venat, për, mes, për spad, si diagnostikon së mundet e venave, si të rajtë, më një kapitulli përsaqëm, se cila patologjive venave në fakt ka, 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 një kapitull përsaqëm, edhe në fund përfundon me një, dhe më thonë, listë të referencave, e cila përsilinimi shumë krenar, sepse me të vërtet janë përpunime të viteve të fundit.